Ilir Meta, hesht, unë besoj që po para përgatit mbrojtjen e ti nesër. Mbrojtjen e ti nga SPAK. Ka 5 dosje penale në SPAK. Dosjet më serioze dhe kryesore janë lobimi, shërbimet estetike dhe çështja CES. Në çështjen dia CES, janë indicie, fakte, prova, dëshmi që faktojnë dhe vizatojnë Ilir Metën si pronarin e kompanisë Dia me Cezin dhe si që përdori Arbena Meta këto biznesmen për inceratorit, Ilir Meta ka përdor Kastriot Ismailen për marveshen Cez Dia ku prokuroria ka konfirmuar të paktën 5 milion euro vjedhje. Sepse këtë gjë e thot i shefi i Cezit, Jozef Hejseku, për në gjyqin që i hapi pala shqiptare, thot në gjyq për avokatët, thot që Kastriot Ismail na e soli Ilir Meta, se erdi në vjen, thot, na e soli Ilir Meta. Dritan Prifti, thot, Ilir Meta shkoj për të negociuar aferën CSD-a në Çeki. Vecali Berisha i thot, ti si ke ikur, i than 2015, si ke ikur, tha pa mor lemu, ti ke qenë ministri jashtë, zdoj e ti të shkoj e negociuar e tjejtë, për që ishën CSD-a. Vet Ilir Meta një mesazh që asqen Kastriot Ismailaj i thot më sjell nesër urgjent 200. Vojsava Ismailaj, bashorti e Kastriot Ismailaj, pasi ky Ismailaj u fut në burg dhe ajo iku në Vjen, ka deklaruar raportet shumë të forta dhe se si Ilir Meta kërkon të lekë her pas here. Ka dëshmin. Dhe hyrje dalje që kishin dhe lidhjet e forta me çiftin Meta Kryemadhi. Pra kjo është një nga dosjet CES që për mua do ketë zhvillime së shpejti. Dosja tjetër flagranta është me lobimet Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Janë konfirmuar lobimet. Fillimisht u botuar në media nga KQZ-ja Amerikane, si të thuash, po. Si që është një vend atje që deklarohen të gjitha financimet për lobime, ati u konfirmuan rreth 1 milion dolar që kështë shpenzuar LSI-ja për lobim. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këtu te KQZ-ja deklaruar i shumë 30.000 dollar. Atje 1 milion dollar. Tani ku kanë përfunduar këto lekët? Sipas disa informacioneve janë konfirmuar me letër porosi shpenzimet për lobim. Dhe ku konfirmohen akuza për falsifikim, për pastrim parash, për mashtrim. Dhe unë nuk e di se kur do të ketë një urdhër arrest për Ilir Metën, pavarësisht se po përpiqet që të çojë ose Petrit Vasilin ose Monika Kryemadhin në burg, sepse aty kur i ngushtohet lagu vet do përpiqet në çdo lloj forme. Është e çuditshme se Petrit Vasilin e vendose vetëm një muaj kryetar LSI-e, sa firmosur, vetëm sa për të firmosur ca letra për lobim dhe tani rrezikon të përfundohet tek Vangjush Daku, nëse do të ketë një lloj pazari. Po unë besoj nuk ka lidhje Petrit Vasili këtu fare. E mund të ketë lidhje me çështjet tendra shëndetësie, klientelizëm e tjerë e tjerë. Po s'besoj të ketë tezës që po s'besoj të ketë lidhje. Unë besoj që vetëm Ilir Meta po tenton ta bëjë kurban. Po të shpëtuar veten. Të paktën te një dosje, se te dosja CES nuk ka këtë çojë tjetër. Është vetë. Është vetë këmbë e kokë. Kurse te dosja e lobimit do përpiqet të çojë ose Ibrahim Llarin, që ka qenë sekretari i përgjithshëm, që janë marrë dhe është marrë dhe në pytjën së parë. Pra, lobimet, pastrimi para me lobimet është... Brajnë varë, ku mund tjetë këto qështje e tjera të lobimit? Të lobimi. Pra, të lobimi gjithë të zyrtarët e partisë. Ka qenë Petrit Vasili, Brajnë Lari, Monika Kryemadhi, pra e në gjithë këta të lobimi, që kanë firmosë dhe i kanë fshehur, nuk i kanë deklaruar në KQZ. Se po ti deklaruar në KQZ, du të deklaruar s'ke si të deklarosh, sepse të hynë pastrimi parave dhe ti të të hapin probleme. Kështu që i kanë deklaruar direkt atje. Andrea Di, ka edhe akuza për fatura ndërhyrjes estetike në San Marino, në Italina. I ka marrë spaku para syrshu, apo s'ke djeni për tonë? Në sensi nuk e kënë djekur si që është e këto si dosi. Pra, hetimet janë diskret. Po në burimet të ndryshme, unë kam konfirmuar që kanë ardhur letër porosit dhe janë konfirmuar si shpenzimet për ndërhyrje estetike, 10 mijëra euro, 10 mijëra euro,
si në Austri, ashtu dhe në San Marino, si nga Ilir Meta, ashtu dhe nga Monika Kryemadhi. Monika Kryemadhi ka frekuentuar një klinik në San Marino, të paktën prej 20 vitesh, dhe me shërbime të erëpastërueshme. Në 20 vite ka deklaruar zero shpenzim në ILDKP. Zero. Të paktën kishte deklaruar ato shpenzimet për bileta avioni. Ka deklaruar zero në ILDKP. Dhe janë konfirmuar me letër porosi nga ana e SPAK-ut të shpenzime të paligjshme që janë bërë për lobim dhe për ndërhyrje estetike. Prandaj unë them që peshku i madh pas Arben Ahmetit është Ilir Meta. Unë besoj që edhe nëse do ketë një vullnet dhe ndërhyrje të mundshme nga Ilir Meta, është shumë e vështirë nga prokurorët e SPAK-ut që të mbyllin sytë përballë këtyre provave. Dhe nuk besoj që do ketë gjyqtar që të firmos mbyllje në këtyre dy dosjeve.